Kompensim për bileta avioni, fluturime të vonuara ose të anulluara, keni pasur vonesa ose anulime fluturimesh? Keni të drejtë për kompensim financiar. Tani ndjekja e procedurës për kompensim bëhet më e thjeshtë dhe profesionale, mjafton të kontaktoni avokat Petrit Musaj, i cili merret me ndjekjen ligjore dhe përfaqësimin për rastet e fluturimeve të vonuara apo të anulluara. Çfarë duhet të bëni? Ruani biletën e avionit dhe çdo njoftim nga kompania ajrore, mbani faturat për shpenzime shtesë gjatë vonesës, kontaktoni avokat Petrit Musaj për të ndjekur rastin tuaj, mbro të drejtën tënde si pasagjer. Mos e lër kompaninë e fluturimit të shpëtojë pa u përgjigjur. Për më shumë informacion dhe ndihmë profesionale, drejtohuni te avokat Petrit Musaj.